fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me për kugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërshli teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Shko për para, brankua! Goditje kritike? Në base mund të jetë, një goditje kritike. Jo, shenja më gë është jashtë letrës. Dragoj rilindjes, goditje plot. E mre kolua e shme, ma i shes arëmën dhe mre di haroni. Ka për shetë e 2 litrën e portës, kjo është e papisueshme. Unë jam duke dominuar haroni, jam shumë i rëndur. Ishte e paparashikueshme, por nuk e par fuqin time të vërtet. Lazer i malë, qëndron! Teknikat Bakugan, shko për para dhe gjuaj! Dragoj rilindjes, goditje kritike! Wow, kujtike e fundi që se përboj i majshuës Arumau ishte i jashtë zakonshme! Mbreti Haroni ka dhe të gjithë potencialin e ti, në maksimum total! Por Haruparu është të bërë shumë herë më i fortë se zakonisht, duke luftuar me mbretin! E papesushme! Fitoj dy herë radhazi! Teknikat Bakugan, drejt për drejt! Ha? Por nuk u bë asnjë gjë. Ui, nuk mund ta mohoj faktin që ai bëri një goditje të fuqishme. Mirë, përshtatja mbaroi. Është rroba ime. Po. Dragoj rilindjes, qëndron. Teknikat Bakugan! Goditje tanishme! Që dovit? Lazer i madh, goditje plot! Kjo e funit ishte për mbreti! A jem mirë, Harubaru! Fensi a mirë, por nuk kërën si... E majtë e mira! Bitë gjitha, i është i fort! Emri mbret, nuk është sa për të korim! A du të taj du t'unë? Mons! Më i shu e qaru paru nuk është të gjendit të mirë! Tani unë do të tregoj, aftësit e mija më të mira! Shkoj tani! Si ka mundësi që ka një qëndru shmërit e kletra? A i do të ketë murin e zotit që asnjë nuk i afrohet dot! Teknikat Bakugan, muri i zotit! Harubaru, fuqit e tua, goditjet e tua, duan të jenë në këtë mënyrë. Më jep më të mirën tënde! Sa kesh! Përqendro pak, Harubaru! Tregoj çdo gjë, Haroni, se sa ke mësuar deri tani! Çfarë është? Ka që ishte, su një sjan! Dragoj rilindjes, goditje plot! Kështu të lumt, Harubaru! Unë ja dula, të runi! Unë ja dola! Harubaru, ti e rritur goxha këto kohë dhe ke ndryshuar gjithashtu. Haroni! Ha? Çfarë është? Ai është metali i zjarrit. Metali i zjarrit të kryqit! Pra, është nga pjesët e zekstalit të tabanerit!
Tabaneli ka aprovuar ndeshjen tënde më të fundit. Tabaneli e ka aprovuar? Baç fat, Harubaru? Rosh, do t'i dalin ban. Dhe kam vendosur që do ta pastroj këtë rrugtim.